Miqtë e mirë, është momenti i dur pikërisht për të mësuar se dim çfarë konsumojmë. Është një pyetje shumë e rëndësishme, e përditshme, shpresoj të jetë kthyer për të gjithë ju. Sot kemi vendosur që të kalojmë në një tjetër përdorim. Do të kemi nevojë, besoj, dhe do të flasim për më shumë elegancë, aromë. Nuk e dinë e keni kuptuar apo jo, po do të flasim për verat. Unë ju uroj mirëseardhjen, miku tonë të përhershëm, zotit Dashamir Elezi, sommelier i njohur. Mirë se na erdhe. Faleminderit. Faleminderit. Bashkë me zonjën Tefta jemi të dyja që jo më kot e kemi futur zotin Dashamir në mes për të bërë pyetjet e duhura edhe në emër të shikuesve, në ndihmë të konsumatorit apo jo. Jemi munduar që çka kemi gatuar në kuzhinë sot, të ta perfeksionojmë, pra të bashkangjisim atë që i shkon më mirë shijes me shijen, pra dhe me verën. Çfarë na keni vendosur këtu? Jam disa vera të ndryshme, por po më pëlqen le të themi ky imazh që kam përballë sepse keni bërë gatime le të themi shumë fantastike për stilin, për arsye se të gjitha këto pjata janë jo vetëm dietike, në të tipit të tretshme kollaj për trupin e njeriu, jo të rënda, por dhe me mjaft kalori, të cilat janë të shpërbëshme, siç e tham, kollaj të thjeshta, për arsyen e kohës, për arsyen e stinës, që në fakt në dimër konsumohet, trupi njeriu ka nevojë për më shumë kalori. Është ajo tendenca që gjithmonë i rëndojmë ushqimin në dimër. Ndërkohë që këtu kemi vepruar krejt ndryshe. Zonja Tefta ka bërë zgjedhje elegante. Kjo do ishte një menu perfekte për një drekim në një ditë të javës. Të kënaqshme. Të kënaqshme dhe them se do doja që një gatim të tillë, që është pjata kryesore, le ta quajmë, është pasta, që është pasta me fasule, por jo vetëm me fasule me sapo shoh, është mjaft e strukturuar si pjatë. Keni zgjedhur një pastë e cila nuk është nga ato pasta tradicionale, por është një penone, që quhet normalisht. Edhe si garnitur pas këtë gatuar një sallatë fasules e cila edhe kjo në vetvete që ka mjaft e strukturuar, mjaft e përbër dhe shoh që vezullon që përkthehet që ju pas këtë konsumuar vaj extra vergine tulliri dhe i cili në vetvete është një ka vlera jashtëzakonisht mira dhe është një antioksidant. Këshillohet gjithmonë vaj ulliri të konsumohet sa më i freskët. Po, edhe zonja Tefta e ka shtuar në fund fare. Si pjesë të sallatës. Edhe brusketa, e cila duhet jetë ajo pjata e fillimit e mirë se ardhes. Hapim oreksin me atë, nga të smoj oreksin. Dhe disi të veçanta të salcën. Me se keni... Ne edhe prandaj dua që jo, do t'ja u themë, në mënyrë që të përshtasim edhe verën. Se ndoshta nga një herë kemi në tryezë edhe themi mësir një verë. Dhe nuk e përshtasim dot se me çfarë. Për shembull në përbërjen e saj është rukola, që ka dhe ajo aromën dhe djegësinë e saj. E kemi plotësuar atë me pak mustard dhe hudër, vaj ulliri, sigurisht edhe pak utull atë. Edhe një çipi piperzi. Mjaft aromatike. Po, aroma shumë e këndshme dhe shija shumë e mirë. Është një krimi i zonjës Tefta. Tani ne duam të na i përshtasësh me mund të marr atë recetë që ta përdorosh në shtëpinë time? Po, nëse unë mund ta bëj dhe në shtëpi edhe me një shishe verë tuajën, unë mund ta shijoj. Një shkëmbim shijesh. Po. Ju tha diçka me vend, sepse në të gjitha rastet, në shumicën e madhe të rasteve në Shqipëri, ndodh që porositet një verë ose hapim një shishe verë në shtëpi dhe pastaj flasim për një gatim. Unë nuk pretendoj që të gjithë në shtëpit tona të kenë një kantinë të caktuar, domethënë. Sigurisht. Ose informacion të plotë. Ose një informacion të plotë. Po të paktën disa shishe verë të ndryshme duhet jenë. Si të përshtatur. Për të përshtatur. Një profesor i imi, kur unë kam qenë në fillimet e mia si sommelier, gjithmonë na spjegonte dhe na thonte që nuk dërgohet kurrë vera në një tavolinë nëse nuk ka ardhur ushqimi. Pikërisht për faktin e përshtatjes, pra zgjidhet vera në bazë të ushqimit që ju keni gatuar në këtë rast. Sigurisht. Në fakt është e rëndësishme të theksojmë që ne jemi munduar ta themi gjithmonë që vera të mos trajtohet si një pije çfarëdo. Ju përmendët dhe në momentet para se të më transmetim një shprehje që francezët e përdorin me shumë dashuri, verën e rrisim, pra është një qenie e gjallë. Në qoftë se gjërat fillojmë i konceptojmë kështu, besoj gjithçka më pas si zinxhir shkon më mirë dhe më cilësisht. Thuhet që një punë del më e mirë kur e bën me pasion.
Po. Aq më tepër për verën. Mm-hmm. Dhe efektivisht francezët do thonë ne rrisim verën. Mm-hmm. Nëse do flasim vera në Francë është një institucion. Dhe ka një ministrim një fjall, vetëm duket. Kjo është një fjalë e cila përmbledh gjithçka. Mm-hmm. Në fakt vera është edhe shprehi e një kulture, jo vetëm personale, pra të prodhuesit, por edhe kulture e gjithkombit, për sa i përket arritjeve që në gradën e inteligjencës që kombi në vetë vetë. Francez përfaqëson në rastin konkret. Po. Ata kanë pasur një fat të madh që në një farë mënyre, pavarësisht luftërave, si të luftës së parë, si të luftës së dytë botërore, sidoqoftë verat franceze nuk kanë restur. Së prodhuesit nuk kanë rritur prodhuar i verë, domethënë. Pra lufta nuk ka prekur pjesën tjetër të zhvillimit të nivelit, edhe të verës, gjithsesi. Le dalim tek fjala tona. Dalim në temë, dalim në temë. Çfarë do të përshtasim? Do përshtasja, do them të drejtën, do përshtasja një verë roze. Po. Sepse vera roze do t'i shkonte shumë përshtat qoftë pjatës kryesore, gjithmonë ne duhet përshtasim verën me një pjatë kryesore, nëse natyrshëm të flasim për një gatim në shtëpi, domethënë në një tryezë, flasim gjithmonë për pjatën kryesore sepse është ajo pjata më e strukturuar dhe më shumë aromatike le ta quajmë. Mbarshien kryesore të gjithë. Ka dhe përshtatje në rast, tendenca e ëmbël që kanë fasule, tendenca e ëmbël që ka pasta në vetvete. Dhe aromaticiteti që qepa jep në këtë rast dhe domatja e tej pjekur me ato që unë jam duke parë dhe pak speci i kuq, unë do të akshilloja pa tjetër një verë roze për faktin e jo vetëm tendencës ëmbël që kriprat minerale dhe shishmëria e verës roze do t'i balansonte, por edhe të një farë yndyre që shoh tek pjata dhe taninët, ato pak tanin që ka vera roze, ato do të bënin një pastrim të qelëzës tonë. Kështu që aromaticiteti, tretshmëria e yndyrnave, pra alkooli dhe taninët e verës, do t'i shkonin, do balansonin. Dhe unë do shpresoj që ju do t'a provoni dhe ndoshta është mendimi gjithmonë është subjektiv, ndoshta do ta miratoni atë çka. Pra kjo këshill që ju dhatë është shumë e rëndësishme. Vihet theksi tek pjata bazë e menus, zgjedhja. Pra le të themi ne për të treja këto pjata, mund të përshtasim verën roze. Dhe tani, e çfarë është në vetvete vera roze? Në kohë që ne jam shumë e rëndësishme dashi, sepse kur e shikojmë kështu transparente, themi nuk është verë e mirë. Jo, absolutisht. Ka ndodhur ndonjëherë? Jo. Domethënë, është vërtet. Një që nuk kupton nga verat, mund të thotë usa e hollë që ka ajo. Nuk që nga e koncentruar e ku diun atë. E në fakt do ja thej tash e drejtë kjo, më përpara. Le ta themi atë, pse? Më përpara ka pas ekzistuar kjo vera, po ishte trash që e mirë, ndërkohë që trashësia e verës nuk varet vetëm nga mënyra e prodhimit verës, por varet edhe nga vendi ku prodhohet vera. Verat, nëse do flasim për verat e trasha, sigurisht që mendja një profesionisti shkon tek verat e jugut, të Italisë, të jugut Francës, vera spanjolle, sepse në vetvete dielli pikërisht dielli bën punën e tij për arritjen e një trupi të verës. Domethënë kriprat minerale, substancat e tjera, pjesa e butë le ta quajmë verës, pra sheqernat që tretën dhe që nuk tretën, se ka edhe tek vera sheqernat të patretshëm. Në këtë rast bën ato trashësinë e verës, ndërsa një verë e cila e prodhuar në Francë, le ta quajmë ose në Gjermani, ose në pjesën veriore të Italisë, ka më pak fluiditet, ka më pak rrjedhshmëri dhe duket më pak e trash. Në këtë rast kjo nuk do të thotë fare që vera nuk është e mirë. Përkundrazi, vera në këtë rast jo vetëm që ka një strukturë ndryshe nga ajo që kanë paraqitet tek pjesa e tjetër gjeografike le ta quajmë prodhimit verave, por pra shohim që dhe vera ka një ndarje gjeografike që paska shumë rëndësi në trupozimin e saj, po. Toka në të cilën rritet rushi, absolutisht, mikroklima, toka dhe dielli, sasia diellore janë absolutisht faktor të rëndësishëm për sa i përket prodhimit të verës. Nuk hatëm tapën, sa hapët shishe? Nuk hatëm tapën që mos kemi gjithmonë atë problemin, atë surprizën jo të këndshme. Në këtë rast nuk e kishim. Po. Ajo si shpreha thua tjetër franceze. Nëse tapa mban era verë, vera nuk mban era tapë. Era tapë. Besoj që shikuesi tanë në këto çaste vunëre edhe mënyrën se si zoti Dashamir trajtoi shishen, e hapi verën me mjetet e duhura, pra me këtë hapsen
profesionale, se kemi lloj-lloj hapsesh që i gjejmë në treg. Hapset e tjera e kryen funksionin, por fakti është që e shkundin verën kur e hapim. Nuk e lejojnë që të kemi të mundur le të kemi atë kontrollin e tapës. Imagjino atë hapsen që ka ato dy leva të si skelet, po. Pikrisht. Tani kjo vera roze në vetvete çfarë është? Vera roze e para një herë të prodhojmë vera roze është jashtëzakonisht e vështirë. Pra duhet një mjeshtëri vendit ton që në vende ku prodhohet vera duhet një mjeshtri realisht e madhe. Vera në roze vetvete është prodhimi në të kuqe quhet nga ana teknike, pra do bëhet sikur do prodhoj një vere kuqe. Fillon nga ngjyra. Por substancat të cilat lëshojnë ngjyrën, pra kokrizat e rrushit, pjesa e jashtme, lëkura, qëndron shumë pak kohë me lëngun në kontakt. Dhe në këtë rast lëngu merr më pak substancë ngjyrose. Pra, substanca ngjyrose gjendet, tuli është transparent. Po. Ndërsa gjithë pjesa tjetër gjithmonë është transparent. Qoftë për kokrizat e rrushit të bardhë, qoftë për kokrizat e rrushit të kuqe. Në këtë rast, duke lënë ne më pak kohë në kontakt me lëngun, substancat, do më thonë pjesën tjetër, pra ato që cipën e cipën, dhe pjesët e tjera, do më thonë pas. Atëherë ne do marim më pak substancë ngjyrose. Tani sa kohë do rri, varet nga lloji verës që do prodhëm, varet nga lloji varietetit dhe nga mënyra e prodhimit, sepse prodhimi në temperatura të caktuara bën që edhe ky bashkëveprim i lëngut me cipat të shtohet ose të zvoglohet. Tani le ta provojmë, unë do doja të shpreh në fillim çfarë normalisht kjo verë, çfarë ndjesish do kishte. Kjo ka një ngjyrë, le të themi, goxhat këndshme, ka një ngjyrë të keni parasysh atë absolutisht është transparente, keni parasysh atë është janë ato çepët e si çepët e kuqe ato. Cipa e jashtme, cipa e jashtme të çepës. Normalisht vera në vetvete paraqitet mjaft e dëndur, po ta shohim. Si vesh gotën, ëh? Si e vesh gotën dhe mbi të gjitha si sillet te gota. Normalisht kjo verë na paraqitet transparente, do të thotë nuk ka defekte. Dëndësia e kësaj vere dhe veshja e gotës ne na tregon sa trup do ketë kjo verë, pra sa substancë, kush quhet trupi verës. Imagjinojmë 1 litër verë. Po. E vendosim në një enë, e zjem pasi ka avulluar gjithë pjesa e fluide, fluturuese, mbetja është hiri ose trupi i verës. Që matet me miligram për litër. Që mund të jetë nga 20 deri në 40 miligram për litër, varet nga lloji verës. Në këtë rast e shohim që vera sillet si një verë e cila ka një trup goxhat mirë, ka një fluiditet, domethënë një verë pa defekte dhe ngjyra na tregon, na vërteton që është një verë e cila është e gjallë dhe nuk është e vjetruar. Nëse do ta shihnim ngjyrën më kafe, në tendencë kafe, do ishte një verë e cila ka më vjetërsi. Më tepër kohë. Në fakt sa zgjat maksimalisht vjetërsia e rozes si verë? Në vetvete rozeja nuk prodhohet si verë për vjetrime. Pra, maksimalisht 4 deri në 5 vjet nga viti i prodhimit. Gjithmonë viti i shënuar tek etiketa është viti i prodhimit të verës. Dhe pastaj jo ai viti i mbushjes që diskutohen etj etj, është viti i prodhimit. Viti i prodhimit. Këshillohet gjithmonë që brenda 4-5 viteve vera të konsumohet. Pse? Të konsumohet, sepse ne duam jo vetëm atë freskinë që ajo na paraqet, por dhe atë këndshme, këndshme që do na japin edhe këto taninët. Këto pak tanin, do më thë. Nëse e lë më shumë, humbasin këto cilësi. Do humbasin taninët. Pikërisht, ai fakti, ju keni vënë re disa herë që në një shishe verë ka një precipitim të poshtë. Po, e pjesa e rrethit të fundit të shishes. Është polimerizimi, që uhet, ose bashkimi këtyre taninëve, të cilët kanë kryer funksionin për një kohë të caktuar dhe... Kanë precipituar. Ose e thënë më popullore, dalë në pension. Në këtë rast... Me kujtës në qikëse unë, në fakt, kam dalë në pension, no? Po, ju jeni akoma aktive. Po jam. Zotit Dashamir, besoj kjo është një nga ato logjika që në rrjedhim ish në çon atë konkluzion, që shishja e verës nuk duhet të undur, dhe më thënë duhet mbajtur me kujdes, për shkak të këtyre precipitimeve, që të mos shkaktojmë një përzierje. Po, me që dolëm atje të kë precipitimi, kur ne e marim një shishe verë, se për shembull të mendojmë që unë nuk e njoh verën fare. Dhe i them kamarierit, apo një sommelieri, më sillni një roze.
dhe e marr shishen, e shoh që këtu ka precipituar. Si mendon? Në fakt, ai duhet ta ndërroj. Çfarë veprimi duhet bëj unë? Ai duhet ta ndërroj, kamarieri duhet ta ndërroj. Unë duhet i them që më duket se kjo nuk është e freskët apo jo. Jo, normalisht një kamarier si i profesionist ose një profesionist i fushës në për rastin që ju do jeni, nuk duhet asnjë gjë. Nuk asnjë fare, një gjë tjetër. Kështu që pastaj ka edhe kamarierin ato që thon shikoj se shisha erdhi u pre fatura. Nuk u flasim. Mirë. Jo. Bësh ne kemi janë detaje jo ne po themi për një moment që ne nuk e njohim verën fare. Jo, normalisht. Por shikojmë diçka atje në fund fare. Tek vera roze, le të themi që nuk është e pranueshme. Rando, ndërsa tek verat e kuqe është e pranueshme për verat edhe për vetë formën që ato kanë. Sigurisht. Tek verat e kuqe është diçka normale e pranueshme për verat e vjetruara. Për sa i përket përqindjes së alkoolit, si qëndron vera roze krahasimisht me të tjerat? Krahasimisht me të tjerat vera roze qëndron ndoshta nga ndonjëherë dhe pak më lart, por sasia alkolike që vera përmban nuk varet as pak nga ngjyra e verës. Varet nga sasia e diellore që hardhia ka marrë që ka transmetuar. Dhe nga prodhuesi, pra nuk e prek pjesën e kolorit. Nuk ka lidhje fare me ngjyrën e verës. Tani të bëjmë Jo, nuk ka problem. Vazhdojmë se nuk dua të ndërhyj. Provën teknike, nëse kjo verë mendojmë nëse do na përshtatet apo jo. Me ushqimin, ë? Janë ato sensorët që janë të përqendruar tek gjuha. Mua më ka rastisur me zotin Dashamir në një nga seminaret e rëndësishme ndërkombëtare që kemi marrë pjesë për verat, ku kemi pasur dhe personalitete që sommelier me famë ndërkombëtare, jepeshin shpjegimet e duhura, ku ishin të shpërndar ato sensorët e ndjesisë tek gjuha e njerëzit, llojet e shijeve e të tjera derisa vera kalonte poshtë. Po, eksakt. Anatomia e njerëzit është për sa i përket shijeve është shpërndar le të themi në të gjithë pjesën hapësirën gojore. Gojës. Dhe në fakt tek gjuha kemi ato përqendrimin e perceptorëve. Natyrshëm që këtu ndoshta nuk është interesante shpjegojmë që tek maja mundim ëmbëlsin ke fundi gjuhës, sillsin dhe anës të thartësinë dhe aftësinë e verës, por në fakt në të gjithë hapësirën gojore kemi këto perceptorë, të cilët nuk mund zëvendësohen nga ana laboratorike. Prandaj dhe ka kur prodhohet vera dhe kur analizohet vera bëhen dy analiza. Po. Analiza laboratorike dhe analiza organoshijore. Po. Kjo është pa zëvendësueshëm. Njeriu është i pa zëvendësueshëm. Ndërkohë, ato çka un po ndjej për këtë verë ka një aromaticitet të theksuar, un ndjej erën e bajames. Ndjej erën e frutave të siç është kajsia e tharë. Nuk e di nëse ju gëlltisni edhe ju një aroma që nuk i hidhen, por janë aroma të cilat vera i prodhon vetë. Po. Nuk bashkangjitet kurrë aromë tek vera. Këto janë aroma të cilat prodhohen me kalimin e kohës vetë nga vera, duke pasur parasysh llojin e verës dhe llojin e varietetit. Dhe jep të ndjesim që vera ka në përmbajtjen e vet edhe shijen e lulleshtrydhes ose manaperës e këto. Si e mendojmë atë? Atëre, tani un kam frikë se për një emision nuk ju bëjmë dot sommelier, por atë s'ka ju po kërkoni. Kam një temë duke është shuar kuriozitetin, po. Fakti që ju that erën e lulleshtrydhes ose erën e trëndafilit atë diçka e tillë. Ose kajsia, siç e përmendët ju. Atëre, nëse do flasim për erën e lulleshtrydhes ose erën e trëndafilit, duhet kemi parasysh që ka varietete eksakte që prodhojnë këtë lloj arome. Varietetet e rrushit. Varietetet e rrushit. Gjithmonë flasim për rrushit. Janë gjithmonë ato që kanë në veten e tyre. Që kanë në veten e tyre, pra janë shkaktarët e pikërisht. Shkaktarët e aromave janë acidet organike që vet vera dhe vet lëngu i rrushit i përmban. Në këtë rast, ju folët për lamponin dhe ju do ta gjeni patjetër tek verat e Piemontes, që janë zona e veriut Italisë. Nëse flasim për varietetin ju thatë për lulleshtrydhen, ju patjetër do ta gjeni këtë verë tek një verë e prodhuar pjesërisht me një varietet që në vende të ndryshme të Evropës është ndaluar. Ne i themi oçilek ose rrushi me erë. Po. Po. Dhe efektivisht në një pjesë në Francë ai nuk është ndaluar, por është jashtëzakonisht i kontrolluar sepse prodhon përveç se alkooleve të tjera një alkool i cili është jashtëzakonisht i rrezikshëm që është metanoli. Ka prodhon në sasi më të madhe. Dhe normalisht edhe vetë tek
ju keni imagjinoj që keni dëgjuar kur prodhojmë rakin, domethënë ne kemi pasur si traditë që prodhonim rakin në shtëpi. Po. Gjithmonë ato le të themi një sasi, një mas të fillimit hidhej ose nuk pije. Ajo më e fortë. Ajo më e fortë. Ato pikat e para. Ato pikat e para janë metanol. Ça ndodh? Është ky lloj alkooli i cili është nuk ka aromë, balli kazanit. Po. Nuk ka aromë, nuk ka shije. Por ka një veti që blokon qelizat e gjalla të trupit, ai neutralizon, është mbytës. Por dhe njeriu nuk e ndjen, nuk e kupton. Ndaj dhe ky varietet se dolëm ndoshta u spostuam pak. Jo, jo, tjetër, po janë informacione që duhen. Ky varietet është jashtëzakonisht, domethënë duhet të jetë patjetër i temas i kontrolluar. Ato kontrollohen në forma analitike që mos të jetë prezent tek lëngu i cili ne do ta gëlltisim fundjavare. Pra në këtë rast ne do marrim element të cilët do na luftojnë elementet e gjallë. Do shtojmë plakin ose problemet e tjera. Problematika të organizmit ton. Imagjinoni zhvillimin e kësaj pjese të prodhimit, pra kur flasim për verën deri ku është arritur. Kjo shpjegon edhe rëndësinë dhe mënyrën se si duhet trajtuar. Përveç kësaj që ne flasim që është shumë e rëndësishme, për sa i përket ngjyrës, për mbajtjes substancave të ndryshme që ka vera dhe përshtatja saj me gatimet që ne bëjmë, ndodhe dhe një moment tjetër, kur ne shkojmë në një lokal dhe ulemi atje që bëjmë porosin dhe na vjen shisha e verës. Dhe para se të fillojmë ushqimin, do të hapim nga një gotë verë nga ajo që ne kemi porositur për ta përshtatur me ushqimin. Është e drejtë apo jo? Në rast se porosia... Ose bëjmë mirë apo jo? Le të themi që në rast se kemi porositur një gatim. Dhe normalisht ne e nuk ka ardhur akoma. Nuk ka ardhur akoma. Por mendja jonë e din çfarë pret. Po. Domethënë, rastin e pasës me fasule, ne e dim çfarë presim, nuk presim. Dim ç'kemi porositur. Domethënë e dim ç'kemi porositur. Në këtë rast 95% do më thonë jo 100% është e përshtatshme. Personi do ta personi profesionist në këtë rast, ai që do ta sugjeroj verë. Sigurisht. Jam e interesuar, do më thonë, ti jeti një pyetje nga vetë ambisat. E kuptova pyetjen. Po. Fakti është që unë e di shpres dhe në këtë rast 95% unë do t'ja përshtas një verë. Nëse unë do ta gëlltis një glëng verë përpara se të vijë ushqimi, po. Nuk bëjmë ndonjë gjë të keqe, absolutisht nuk bëjmë asgjë të keqe, përkundrazi. Bëjmë një memorie tonë, verës, vetëm verës, pastaj përshtatjes me ushqimin. Pra ne kuptojmë si sillet vera vetëm dhe si sillet me ushqimin. Kështu që nuk ka asgjë të keqe. Një glëng. Një glëng verës. Po një gotë. Një gotë na mbaron shishën. Në fakt, këtë duhet të porositim një tjetër. Është e vërtetë ajo që tha zonja Tefta dhe kam përshtypjen që në një farë mënyrë e kuptojmë përgjigjen që shpeshherë ndodh që me persona që din ta trajtojnë dhe ta njohin verën, kur na shohin ne shqiptarve, kur them ne shqiptarve, ne informacionin për verën e ka ardhur më me vonesë, për këtë duhet jemi të ndërgjegjshëm. Thonë po, ju nuk mund të pish përpara se të hash, se ndodhin shumë efekte negative. Sigurisht. Kur flasim se ne një shishe e pim para se të na vi porosia. Jo, ajo është e gabuar. Jo, diçka mbetë, është se nuk është. Unë e bëra pyetjen që jo, që të bëjmë litrat e verës dhe pastaj të ushqemi. E bëra pyetjen nëse gabojmë se mund të jemi në një moment në një tryezë, një memorie e vetvetes dhe një letimi një diçka, një mendim i cili fundjavare do ta kemi për veten tonë, një background. Ose si përgatitje për... Po përveç kësaj... Jo, unë shikoj, e shoh shpesh të fenomen, prandaj pyeta. Nga ana teknike është, unë do ta këshilloja, sepse njeriu kupton si sillet kjo verë, si është kjo verë pa ushqimin dhe me ushqimin. Por që s'duhet të pruar me sasinë, sepse në fakt unë e vazhdova këtë pyetje për të pasuar atë që tha zonja Tefta, sepse e shoh shpesh si fenomen dhe është gjykuar si i gabuar, prandaj duhet të dija dhe mendimin tuaj. I gabuar është nëse do të egzagjeroj. Do ta teprojmë, nuk duhet të pruaj. Unë nuk jam në një, si të thuash, e dhën mbas verave. Më pëlqen. Në fakt po nuk mund të them që unë di të zgjedh ashtu si duhet. Në këto pjata që ne kemi, tani konkretisht në këto shishet që shohim atje drejt, për shembull një ver roze mund mos ta marr, mund të marr një ver të bardhë. Absolutisht. A e përshtas dot? Edhe një ver e bardhë, e cila duhet përmbaj në vetvete një grad, ndoshta në këtë rast, duke qenë se nuk ka këtë substancën që quhet tanin, po, e cila nuk e ka vera e bardhë. Nuk e ka vera e bardhë. Taninët gjenden vetëm tek vera kuqe ose tek vera roze. Po. Domethënë taninët natyrale ti quhen taninët e prodhuar nga lëkura e rrushit. Po.
unë do të këshilloja një verë cila do kishte një grad alkolike pak më të lartë se kjo verë roze, për faktin që ato që nuk bënin taninët, ta bëjnë pak alkoolit. Dhe përqindja e alkoolit ka vetin e tretë të syndyrës. Kështu që në këtë rast, jo këtë verë cila përmban 12.5 grad alkolike në volum, por një verë cila do përmbante 13 grad në alkool, por duke pasur gjithmonë parasysh aromaticitetin e verës në lidhje me pjatën. Është i drejt mendimi që kur jemi në një tryezë, unë njëri me një verë, tjetri me një verë tjetër, është i drejt ky mendim që thuhet ti nuk merr vesh nga vera. Dhe duhet marrësh këtë verë patjetër. Nëse do ta kapim në këtë këndvështrim, vazhdojmë edhe ne që prekim shishen e verës dita ditës, nuk marrim vesh aq shumë nga vera. Vera në vetvete është një pije jashtëzakonisht e gjallë dhe ndaj dhe ne e shohim në vite si evolon. Pra, kjo shishe vere prodhuar në vitin X, pas 5, 6, 7, 10 vitesh, ajo ndryshon. Ndryshon cilësitë e vetë. Fjala nuk merr vesh nga vera duhet konceptuar si. Nuk merr vesh parimet bazë të verës, apo nuk merr vesh çfarë vera prodhoi. Nuk e kupton shijen e verës. A do të thonë për të njëjtën menu, persona të ndryshëm zgjedhin vera të ndryshme. Kjo nuk normalisht qëndron. Duke qenë se nuk janë edhe profesionistët e fushës, imagjinoj. Ndaj dhe them se gjithë ne duhet bëj profesionin e ti dhe ta bëj mirë. Me gjitha të kam përshtypjen që në qofë se në një tryez është një sommelier profesionist, mund të kemi dhe shansin dhe kënaqësin që duke filluar që nga momenti i pari shihimi deri tek një brusket e deri tek pjata e fundit mund të shijojmë vera të ndryshme me diferencë nga njëra tjetra, po me një ndarje që të mos ngatrojmë shijen. Sigurisht që po, do më thonë. Kjo hyn tek një tryez profesionale pastaj. Në një unë kisha parasysh një tryez familjare. Dhe tek tryeza familjare pikërisht për faktin që ne nuk kemi mundësi të hapim tani për 5 veta, 5 shishe verë. Sepse nuk është çështja monetare, por dhe çështja kohore dhe njoja dhe them se nuk kemi pse të hedhim verën kot, domethënë. Po, në një rast shumë të specifik, për shembull, një tryezë që në raste specifike, sigurisht që çdo pjatë ka nevojë për verën e saj. Po, për shtatje. Domethënë, ndaj dhe shkenca e sommelierisë në vetvete studion pikërisht këtë fakt. Njojën e thellë të verave, siç njojën e thellë të ushqimeve, të ingredientëve të ndryshëm, në një farë mënyrë dhe për shtatin e tyre. Si bëhet ndarja nga njëra verë tek tjetra për të kaluar nga një pjatë tek tjetra? Gjithmonë me një gotë ujë. Po. Për të gjithmonë me pak bukë fat. Që të neutralizon shijen. Qjellzën tonë. Kështu që në rast se do flisnim pastaj ndarjen edhe të verës dhe të ushqimit, do këshilloja gjithmonë ato lëngjet e mprehtë të tipit sorbeto me limon. Ja, këtë desha ose, të temë tani, do më thënë, sorbetua e bën një ndarje të tilë. Ose akulloja me limon e bën një ndarje të tilë. Me ata aftësin. Se sorbeto me limon është ndryshe nga ajo akulloja me limon që ju shihni dita ditës. Po, sigurisht. Sorbeto me limon bëhet vetëm me lëngun e limonit, me pak sheqer dhe me ujë ftohtë, duke e amalgamuar në rregull, nuk e di atë fakt. Kurse akulloria? Po. Akulloria nga vetë ka ingredientë të tjerë dhe më e pas. Sigurisht, po. Mund të kalojmë përsëri tek cilësitë e kësaj rozeje që ne jemi duke shijuar? Unë do doja që ju ta provonit në përshtatje me pjatën, me gatimin, do të më thonë të orientuar si duhet. Për të orientuar. Po. Në rregull. Atëherë. Në vetvete kjo verë roze na paraqitet e ngrohtë. Ne i themi e ngrohtë, por ngroja është pseudo nxehtësia që ajo na jep, të cilën ne ndjejmë në ezofag. Po. Dhe edhe ajo çka ju më that më përpara për sa i përket salsës që keni përshtatur me që keni gatuar për ajo djegja nuk është djegje fizike, por është një pseudo djegje. Pra është një pseudo nxehtësi. Që normalisht njeriu e ndjen tek rrugët e tjera, informacioni i shkon tek rrugët e dhimbjes në tru dhe jo nga rrugët e shijes. Domethënë speci ndjekës dhe gjithë substancat e tjera aromatike ose djegëse, domethënë që arrim shkallën më të lartë të perceptohen në rrugë tjetër. Unë e bëra atë provë që më tha. Normalisht, nuk është normale që unë flas duke ngrën, po këtë pozicion kam. Është një punë jashtëzakonisht e vështirë. Gjithsesi, në fakt këto ndjesitë që ti jep kjo verë, është e vërtetë që e
e mbështesin dhe neutralizojnë atë ëmbëlsinë që ka makarona në vetvete. Shkojnë në harmoni njëra me tjetrën. Në vetvete as nuk mbieton vera, po as nuk del pa le të themi edhe salca e pastës. Pra është ai ekuilibrimi që duhet të bëj vera në lidhje me ushqimin. Dhe mbi të gjitha duhet na pastrojë. Tani jemi në një tryezë. Pyrë juaj është bosh. Jemi në një tryezë ku kemi pirë verë. Po. Dhe si pas e saj dëshirës, kur sidomos vera na përqen, hapim dhe një shishe të re. Dhe nuk e përfundojmë. Unë do të aprovoj se po, nuk i rezistoj dot pjatës. Po, pati, faleminderit. Nuk e përfundojmë dot ato. Si duhet veprojmë me këtë verën që na mbetet? Shumë thjesht. Ekzistojnë disa pajisje të vogla. Vendoset një tap e cila në vetvete është një tap gome me një ndarje. Ka një pajisje, një pompetë të vogël dhe i hiqet ajri. Duke hequr ajrin, ne nuk bëjmë gjë tjetër se vetëse e ruajmë verën në një kohë çik më të gjatë. Kjo kohë e gjatë nuk flasim për një muaj, sigurisht. Po fjala për pak ditë. Flitet për pak a shumë një javë. Në çfarë ambient e lëm? Aty ku e kishim më përpara, domethënë, nëse flasim për një verë bardhë në temperaturat e frigoriferit, por jo në temperaturat e ekzageruara, nëse flasim për verën e kuqe, në temperaturën e ambientit të shtëpisë. Kemi haruar të shohim orën. Normalisht kur trajton tema të tilla, kur bëhesh pjesë e një përvoje si kjo që po bëhemi ne tani, në fakt koha nuk ka limit, por duke qenë se koha televizive në na kushtozon, na bën me një të mirë tjetër, na lë të hapur një klap që ne të vijojmë në emisionet e tjera. Sepse siç thatë ju, vera është në ndryshim. Gjithmonë nuk rreshtim së mësuari gjëra të reja për sa i përket verës, kështu që ne do të shihemi edhe në emisionet e tjera. Ky ishte emisioni i parë për këtë vit dhe duke të uruar gëzuar, të falenderoj që ishe këtu. Dhe të uroj shumë punë të mbarë, shumë suksese në përvojën tënde bashkë me atë të kolegëve tuaj, sepse dim që tashmë është një përvojë ndërkombëtare, jo vetëm shqiptare. Zonja Tefta, faleminderit shumë që mundëm të përshtasim dhe të ekuilibronim atë çka gatove sot me këtë rozë që zoti Dashamirë na servirë. Faleminderit. Miqtë e mi dhe unë ju përshëndes këtu nga Rezidielli, nga kjo hapësirë, a e dim çfarë konsumojmë. Por vazhdoni që ndroni në këtë minutazh të Rezidiellit, sepse ne ende nuk kemi përfunduar për ditën e sotme.